Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. A këtë me fuston? Gjoj sekond, ati atë vit gjoj edhe unë 5% të dënimit se të them kaq gjoja do se Okej, herë gjuj 50.000. Okej, herë gjuj 50.000. Do vi do gjoj 100.000. Një sekond. Herë gjuj 50k. Prej 100. Një që vet vllat dhe do vi do gjoj 100.000 pikë. Jo bre, herë gjuj 50. A je burr ata. A thua që Ore, gjysë. Ahmet din. Hiq vet, vllat do vi do gjoj 100.000 Një pikë. pak. Nëse unë do hunë qa lojën. O, Unë e ne bi bi pa ta të ta gjyra qitë gjyra, qa laçkën e po, motrës. po, Unë e bi po, dalu me si jashtë saunët pa gjumë, o vlla. Dalu vetë mirën vesh njëherë. Ej, babala, avionin, ço boti? Unë e bi, dalu vetë mirën vesh, unë e bi. Ta gjoj unë thashë se du me dalë në live tani, o vlla. Rajto vlla të mirën vesh. Të po dora s'futem mo. Babale, prit një pak. Profesor, Edhe o Ahmedin, prit pak. i heq vet do atë unë gjoj 100.000 pikë. Prit, po shoh. prit. Edhe jemi Nëse okay. unë do humsha këtë lojë, çfarë dënimi do kisha bën? I do vishe fustan. Unë se qeti para ishte kry, apo? O Ahmedin, gjoj Një sekond. sekond, ai qeti para ishte kry. Eliza. Ahmedin po të pritëm gjysore me heq o Prit, vlla. prit, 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 tash, prit. Prit Të pak. të pritëm gjysore me heq. Bile, qa çu po thua bile? Prit se nuk vjen mirë tash, prit pak. Ashtu shaj çu po ne ja. Jo, be. Dëgjoj Jo, mirë me vëmendje. Ne bi mos folas gjë se ta qiva gruan, piç ta qiva. Po shajni edhe këtu, vlla, po më shajni më. Mos daj as një muhabet, ne bi se ta qiva motrën. Amin. Profesor, Pa shife bile, po shan ta mama nëse unë do humsha lojën, Po dhe kisha bën dënimit, veshi fustan. Okej, o çufo qifsha motrën. Edhe u kritë dënimi, apo? O çufo, qifsha familjen. E, do me thonë që dënimi tjetër përpara. Është që shajt ta ke- vlla, është shajt. Që kemi pas një marrëveshje do u kryt Është shajt, është shajt. Ahmedin, Tash kemi Është tek shajt. drejt. Kemi, gjoj sekond, kemi prit gjysore me heq o vlla. Këtë se kam, kështu si heq do me këtë me çfarë. Kjo Apo nuk do e mos dush kur gjasi vdekët je entaj për entaj vdekët je me gjithë si je tiktoker. Burri nuk shon, ma kanë Ka thënë mundësi në mos skinën gjysha të O burri. Ahmedin, Të keshar. gjoj sekond. O ti djalë, hiç mos gjuja asgjë. Ti gjuaj 100 Jene se pas kam qujt njeri, po s'tjen ke një. Gjoj sekond gjë. Ah, po s'të vjen mirë ty. Po pse këta të mirë gjoj kota? Jo, re. Ajme, babale, so fort e avionin, heste komo. Hes të shora. Po ta gjyna avionin se s'du me dalë tash na se s'kam telefon tjetër e burrit. Ta Po gjyna. cë, po Sufja, o vlla, po janë ca gjëra që dale tani e, se nuk shkon. Tere, tere Ahmedinin, vesh pak be. Ki gjali është shumë i stresom sot. A ka mundësaj me qje ta organizojmë këtë punë? E ne gjali të bëjë dënimin, ente e profesor, sepse... Gjoj një sekond. Unë edhe nesër të hyj në live, ti heq i vetllat, ta shikoj pa vetlla i gjoj qitkë. Folem privat, edhe nesër me heq vetllat ai, Po unë i hyj në profesor, live, po i tash gjoj mos u bën, profesor, mos u bën ashtu, sepse Ne sosët muhabet, ja ka mundësi me ngju pak këtë njeriun. Hajde be vlla, fol pak me këtë, o vlla, fol me këtë orik se jam mshu zonin. O, profesor, Kush është? Përgjigju pak. e profe, se është pak i nxehur Ahmedini. A bu me vetun diçka, be? Më thuaj. A e kryti atë dënimin me vetllat? O vlla, vetllat thot nuk hiqen, nuk kam me çaj heq, jo qa pak kështu, jo qa pak ashtu, prez veten, bej kështu, bej ashtu. Tani njerëzit e marrin tallë, jo shumë. Ti heqi vetllat nesër me brisk, unë i gjuaj 100k. Okej. Ti heqi Ama ti të hyj në pse live nisë nesër. lojën tjetër? Gjoj sekond. Pse Të nisë nisi lojën live, tjetër? edhe një herë, lutem. Të nisi nesër ai të hyj në live. Prit, o ti, me o vetlla- profesor, më nervozo. O të të pyet njeri, o të pyet si njeri. Veç pak, mos ndërhim fjalë. Veç si vjen mirë Po. ty, prit. Kit tha, pse nisë lojën tjetër? Që në momentin që ti fiton edhe unë të them si ndihesh ti tani mbasi se bëj unë. Përgjigju atë djalë se ti veç shumë e prej Të përgjigje, pra. Edhe një herë unë po të Të përgjigjem. përgjigj. Si ndjehesh ti dhe Po, a do foli të shuajnë fjalën. ty me ata njerëzit në qoftë se unë s'ta mbaj dënimin tani? Profesor, je njeriu më i poshtër që Po be po, ai që se boni si atesh. I ke të qiva familjen. Po, ama ti tha është në Dilja të shërreva familjen. Dilja të çfarë kanë ke njërë. Dilja të qifta rracën, pse rracë qirë. Dilja të qiva familjen pill motrë qirë muti. Dilja të qiva rob, ty ta ti që po flet aty. Dilja të qiva motrën, po dilja të shkërreva rob. Pill rob, dilja të qiva familjen pill. Ta qifsha dhe motrën pill gjak prish. Dilja të qiva rob pill. Allo, allo, ka dali be, po çakini, çakini. Po jo, shok që. Me vëlla. Shoha e mor qi motrën pill na çau karin ka njërë motrë qivi, ta qiva familjen pill i thoj. Ta shkërdhej grua, më jep lokacionin se ta qi motrën me vërtet unë re motrë qirë. Qifsha pragun pill. Ja çave karin. He djali i tezës, djali i tezës. E më the që s'jam mirë sot. Karin e ke rrujt dhe dërë të bësi njëzë, u qifsha rob në pill. E do me lujtje s'ke byll me lujt, qifsha motrën pill. Ku është ai pill motra ma do ja qi atë gruan pisën na rrujti karin, t'ja qi atë motrën mu në pill. E ikë mos më çojë në ravin thotë se ta qi varo, pa të vetën e biu që do të vish. Edhe me lujta edhe çajn karin, do të bëj si njësha si pilla ropsha. Jo, re vlla, Ruj, ruj qetësinë, ruj qetësinë, ruj me qetësinë me këta motrë qira, na ka rujt karin. Qifsha Jo, rob, tregon ti mu jam burr, runë mos nervozohem unë. Çfarë nervozohesh ti qifsha motrë mu pisa kam njërë të duru ty. Unë me pastërti e pres deri nesër në darkë, të heqi vetullat i gjuaj 100k. Ore çfarë ti gjush ti aty, asnjë s'ti gjush, se po i po gjuhet ti rob të shtëpisë ta bëj bllok edhe ty për zotin. As i pikë s'ke gjë më. Babalja presion nga burri. As i pikë valla, ça pikë valla, ai të bë aty kopalite ka njërë se s'të heq vellat se s'të bë ti thu, dëgjoj pikë. Ça pikë dëgjoj ti motrë qire, ai motrë qire. Ai ka luajtur me mu me mu më përpara, me tre luana, s'di ku drojnë loja. Apo ta gjet ty këta hajde gjuj pik një gjuj pik ti, ta bëj dënimin si duhet o shok. Ta bëj dënimin si duhet edhe atëherë gjushe ti. Është ti gjë. Na fut, na fut ka mik ne, na fut ka, na fut ka tjetër në telefonin ne, na shpjegojmë muhabetin. I këta të qiva familjen pill. Nëse, nëse, mos u ashtu, mos u... I kërë hijën asë të shkërdheva motrën në pidhe ty të qifsha gruan, hec rjesht. Po e din që komentoni ju. Se më të kesh ta qi motrën mu në pidhe, të letë lash banjën, motrë qim. Jo, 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 që na gjetë, jo shok. Ka drejt babalja, po tash i babalja, ça t'i bëjmë babalja, se babalja është më i madh. Ore vlla tash o Bruno. Po ça t'i bësh vaj ka se ka një orë të gjutë e pritu e bo, jo po s'pres dot vetat e po kështu, jo po ashtu, jo po këtej, jo po anej, kot justifikime Po, pa Flori, lë. po kam faj, Po mirë, po tani që hu fitoi ai. Andaj ai Edhe dënimi unë tamam, vaj, andaj unë unë tamam. dhe ky se bëni mirë Po, nuk profesor. jemi losha, o vlla. Ai thoi kështu. E çfarë i thoshte ti profesor? O vlla, Po. o o qia motra pas kam harruar, pas kam harruar lekët e portofolit tjetër. Nesër kur ti marr do vi t'i gjuaj. Jo, jo, të heqi Po jo, vetë kështu do, e bëni kështu ai. Kështu valla, edhe ne të s'kishte makinë, edhe unë s'kisha lekë tu i harrova valla. Por edhe ajo, edhe ajo thuj shere, po puna është që... O Wilson, po që isha një javë mirë pa TikTok më mirë isha, isha qetësi. I këtyre të qiva motrën në fansi Abedinit, të Amedinit, gjakarin e se të qiva motrën mu pin, trego më ku do vdes të shkërdhej familjen pil. Unë Po burg, Wilson, edhe në burg, unë edhe në burg mund vdesë, po vdesë burg, si si ju si pil ropsha. Dilni aty qia motrën më pil të bë dënime të fut karin mbyll, të fut shishe mbyll, të vesh fustan u qifsha motrat në pil, se na rrujt karin. A vesh burri fustanët qifsha motrën pil jep 10 milion euro tash del aty vesh fustan. Po ju këtë qifsha motrën pil. Ore, po të më që vetë ty unë. Nuk është mirë të heqja atë çuna dhe unë e mbaj dënimin, s'ka dënimi është dënim. Ta mbaj ai si duhet, ta mbaj unë si duhet. Po tani na marrin edhe njerëzit për kështu pastaj, se kur nuk shkon ai muhabet. Apo jo kushuri. Ja, alle, alle kjo dynja. ore. E ka dhe gjithë fansat e atij tash. Po çfarë lidhje ka o babale nuk ka shu o vlla. Ta mbaj ai dënimin tamam, e mbajmë edhe ne tamam. Po na marr pa nuk tema, po po mërzish edhe ti po, si këtë përgjigj tamam. Ka i kot, tu bë presioni. Si Po kte, po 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 nuk po nervozon. po, ja, Çfarë po të nervozoj, po të nervozoj. Mbahet tamam dënimin atë gjë do më mbaj. S'do më mbaj. I ke tamam. A mbajtin e biut atë. Ne biut po s'kam çaj them unë shok. Po jo atit. Po ta mbaj atë dënimin tamam, edhe unë e mbaj tamam. Se mbajti tamam, unë ta mbaj tamam, e? Jo ere. Po ta lun si si budalla pastaj. Thon këta po ky është. Pse shave ti atë? Pse shavon atë? Po ka njëra na çau karin apo pse shavon? Po sa jo. Po karin e ka njëra o plak. Bër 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 bër. O bër luj o mos luj. A mban dënimin, mban dënimin, do mbaj dënimin, do mbaj dënimin. Mbaj pra. Be ku emri tim. Po na bëj çka follow me që se me emër tjetër. Bëni çik follow, bëni çik follow, mos rrini kot. Çuna dhe goca, hajde follow të gjithë. Po jepi dhe ti. Do të merrem, do Po merrem. atë e them, unë unë dëgjoj 5%, si i bie pastaj. Po jo. Jo, mirë, më nga budallin live, rri me ta. Fill motrët. Ore Glok, U vëllë. Rrugë çfarë çfarë? do bëj? Ure Glok. A rroti karin e bërë më rapshtye, bro. E, po ti tani shiko që këtu, nuk e di ç'a pretendon ti në një burr që vesh fustan para se të heqë vetë vëlla vëlla. Mbarojmë muhabeti çaj Ora, po vazhdo. se kam qi motra me zalitë, da qi motra më pyet, do ka do ta shtroj atë punë tjetër. Po mari mo mari kari mo vëlla ç'a vi merresh me ta amana. Unë e di pse më Ta di bëj ato një shembull pas. se më kanë qa kari me rapshtye. Unë Prandaj se unë nuk ke e kisha. Ore ne ua falim se s'është gjë burri dhe e ke pasur njerëz janë këto po. Muhabeti është unë u futa ande po shani që të gjithë e këto atje u acarova. Me këto në kot pa lidhje vëlla. Nuk futem për lojë, këtej do dhe ndim. Këtej dhe shan. E këto. Tani kur ndo ndim, nuk shan ore vëlla. Këto. E thot jam dhe burr pastaj. Qa burri e ti vëlla? I të damari kot pa lidhje, po. Vjen boti këtej shkruan, këtej bën si burr i mirë, andaj vete e shkruan shan. E kupton ti çfarë bën tani? Po s'është çështja aty, o ti shiko, edhe ata nevrikosen, e kupton, edhe ata nevrikosen, nuk është çështja aty. Po muhabeti është, okay, se të gjithë nevrikosen, e valla, po. Muhabeti është, o valla, të rrim brenda linjave, e kupton. Po vlla, e meritonte, kishte një orë tu na shajt njerëzit tani as po e thoshim gjë. Tani, tani ose na bën për budalla, ose Ne themi për dënimin e të profesorit, i thotë ai mos më nervozo. Po i ka të qifsha familjen pill tregoti mos nervozo. Por ai bën ashtu, ore vlla, ore vlla, ai bën ashtu se ta kisha këtu ja rroja vetë vlla me mos të flas tani po. Çështja është kur do lek, do ndim, futesh, bën dënime. E pastaj thua jo kështu po ashtu, po ti ai ai në tre lojra i mori 150 k vlla. Po pra. E kupton. Përveç miq humbi, po mori dhe 150 k, po edhe shan. Po të sharën ku e çon? Aman, ore, aman. Hajde futu live të çufës, të rregulloj edhe ty. Qa, kere, o babale. Hajde, më do të vini gjithë live, të rregulloj të gjithëve. Hajde do shtaj një të gjithëve, se na keni rrujt karin. Je djali i tezës nevriku ime. Ore profe, nuk është për t'i marrë seriozisht në njëri krah, ore valla, por në krah tjetër. Po ta gjej çufin, nëse çufin live, o Belial. Ku të fusëm? Ne jemi 4, jemi 3. Po edhe çufi bëhen 4. Ku të fusëm ty? Do të marrë të çufin. Hajde këtu. Babale, Hajde. kemi, e kemi nevrik. Dale babale, po qa ti me babale, se babale rregullatori i situatave. Unë e bi, mos a fut me njerëz të tillë pa lidhje fare, o vlla. A ka mundësi e të foli pak, nëse I ka do vlla, o mundësi, dëgjoj. respekt, më falni për shqetësimin. Unë u ndjeva shumë keq. Unë u Dëgjoj ndjeva që kene shumë bi. keq. S'ke asnjë koment tu shoku që po të çante ty apo atë. A kupton? I thash i haro shoku na shajnë aty. Ai koment çu vot tjetër, të komentonte këtu andej na shante. Një, e dy, i vetëm ai, po dhe të tjerë me radhë. E kupton? Do me bë dënim, bë dënim valla. Merr telefon tjetri, o vlla, po ti thot, i thot, pse nuk e mban dënimin ky dhe bë. A e mbajti dënimin, e hoqi vetë thotë ai shok. Nuk Jam i hoqi. dakord me ti. Jam Tani, po. edhe është gabim, edhe thot mos më nervozo thot. Çfarë Po nervozon? nuk gjuan, unë e bi se ky ishte ideali që po na gjuan. Rob të shtëpisë për këtë ty po them edhe bi, e di çka kam Ai i bërë. dallet me ne ky gjuaj. Ati, ati Ritali ku është tall karën me mua, kupton? E me ne. Ati Ritali ku është, mbaj me për këtu çfarë po them. Çka kam e bë? Kam e aqiro po them, mbaj me çka kam e bë. Okej. Ë shiko pak profesore. Okej, e pam ne Po se nuk si e gjuan, o bëri. vlla, ky këtu thot ai talli trapin me pikët e mia, thot, o vlla, nuk i hoqi vetë, thot. Ti thot pse do t'ja gjuash tani pikët? E saktë, ë? Sa ti them u këtij që gjuajti 1000 dollar? Jam Se e kam me ty. shoku këtë, o vlla, nuk e kam eh, kështu në TikTok. Bruno. Veç pak. Shiko pak. Ne e pam se si e bëni dënimin Amedini. Do me Okej, do thënë, vetë edhe unë do t'i gjuaj 5734 pikë. veç pak, veç pak. E tash. A je dakord te profesor, nesër ta bëje dënimin Amedini, ti heke kit, edhe Jo, të jo, heke. tash nuk ka për të gjuajtur me asnjë pikë profesori se unë kam bë bë, po i gjuajti profesori pikë, unë kam bë bë. Po, la, bon pak të folë. Edhe unë po të them tani edhe po ja them Ju me qa doni profesorit. boni Po pastaj. i ka gjuajt pikë profesori me mos bëhet më një dhe dy ai nuk do rrjet pa u kap. Kaq. Unë e bi, unë e bi, shiko si është muhabeti o vlla. Ne ta falëm ty, të thamë që nuk do djegësh flokët, nuk i dogje. Po. Okej. Ne jemi njerëz, o vlla, po na tallësh trapin, o vlla. Si njerëz. Tani po. unë në një moment nuk isha gjë me ato, e kupton, po në momentin që u futa andej më dhe blloke dhe po më shanin. Me fjalë ta shanin andej, në rralliqet zgjidhen me ne këtu ai dashka dhe pikti. Çfarë thu ti o shok? E kupton, kurse këtej nuk bën as nuk bën as dënimin, por e po mirë unë ne unë unë. Sa kemi TikTokin, i kena mbajt ndonjërit pikë ne, i kena ngel ndonjërit borxhe me pikë. Okej, okej. Okej. Muhabeti një pikë ti kam ty kam jam jo, jam live, dala dala live. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo unë veç dojsha të nuk dojsha të dale pi kontrolle situata, sepse unë e pika e parë unë ndjeva shumë keq, se s'munda ta mbaj dënimin, po normale ju e kuptout e patën e vetë, domethënë se lënë nona burgin e kom mbaj, po që atë se ne mbajsha. Unë e bi, unë e bi, po të doja. Ti the nuk e mbaj, më jep 10, o vlla, ti e the tamam më shoku. Ti the, nuk e mbaj, dot më jep 10 dënime. Kur ne i tha merri ato, bëj dënim tjetër, tha unë e bëra dënimin, çfarë dënimi tjetër të bëj unë, tha ai. Pse ti? Unë e bi. Pse i bëra dënimin? U treguam tolerant me ty ne. Është më mirë aty ai? Edhe të tham, ta 10 dënime që ti the, tha mbej dy unë e bi e lere. Është më mirë sot, ore, vlla. Ne bi nuk jemi Profesor, a mund, a mund ta di, tash si del Mamedini, si është puna, sepse ai djali a stresau, vërtet edhe ai, domethënë... Mamedini do ta bëjmë kështu, do të gjejmë adresën, do ta rregulloj, do ta tregoj unë pikët, ja jap lekë. Ja se nuk është, nuk është, ka edhe ai fëmijë, edhe ai tas ka marrë familjen. Ja, më mshat më në Europë na fije familja. Babale, nuk era dytë, era e parë, s'mi ka gjyt tre luana, s'i kam thënë gjë, e kupton? S'mi ka gjyt tre po. luana më herë, s'i kam thënë gjë. Është era e dytë është. Është një situatë. I kam fal shumë njerëzit unë këtu o vllai im, e kupton? Edhe është era e dytë, nuk ja fal më. Ore ne bi, të të bëj një pyetje unë ty jo. Urdhno. Të bëj një pyetje. Po. Okej. Çuni je ti, çuni jam unë, çun profesori, çun babalja. Bravo. Futesh në një live tani jemi katër veta. Okej, thua o çuna, unë s'kam lek. Unë top. Okej. Unë s'kam lek thua. A më ndihmoni, unë do bëj dënimin, ju do bëni do paguani taksën apo jo? Po, bravo. Okej, ta marrim shumë me, me, me fjalë të thjeshta. Tani, Po. e pranojmë neve ato. Ti nuk i djeg flokët herën e parë. Herën e dytë e bën dënimin gjysmë. E kupton, vjen herën e tretë, pastaj thua do vesh fustan. Po tani e ke më mirë të vesh fustan apo të ish vetull? Po, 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 të kuptoj. Të kuptoj ti, E plotësisht. kupton në zemra? Kush muhabeti? Se ky po Tani gjuan, ne unë e bi. Tani ky thot ai po tall trapi me lekët e mia, thot o vlla. Okej. Ky po gjuante, ky çuni këtu po gjuante, o vlla. Do me thonë, definitivisht, do me thonë, është ka ngel situata, do me thonë, Amedini si hoq, ju s'ja gjuni, sepse... Po zemra, ai ti flasi mendjes, ai ti flasi mendjes radhë parë të vit kërkoj falje që shau. As Ta zëm naj cepet, as ta sakatoj. Nuk ka dytë do t'i glot, nuk ka asnjë falje. Shiko. Prapë shpije, bë bë bë, ai me mua ka Babale. marrë. Çdo njeri gabon, sepse gjakrat u Është nxjerr. radhë dytë unë e bi ke gabuar edhe ti kemi lënë atë muhabet, e kupton? Është mbyllë ai muhabet. Është era dytë. Babale, unë nuk po shaj asnjëherë. Unë që jam Unë nuk këtu. shaj. Po po, po dhe ti nuk e gjujt, mban mend se ke gjujt një herë ti ke Po, pas gjithë s'ta balena kam për gjujt, dy. po, E pra. po. Ama unë nuk Kam kum jo, shaj. unë i muhabet, e kupton? Tani, edhe ky zotëria po njëjti muhabet. Edhe herën e parë edhe herën e dytë. Prit një herë, o vëlla. Ama tash ta thon të, realitet në te i pari e shajte, babale. Unë unë e shava re. E po tash si djalom kësaj punës? Po unë e shava vëlla se filloi të tall karin në plak çapo tall si mos më streso po. Po si mos ta shash o nebi, o nebi, dale çik po çau fut telefonin. Unë e shava një thash e herë, ja thash pak më përpara se shava. Po Të thash sepse po më shashin gjithë njerëzit aty po më shashin aty, o vëlla në live të atit. Unë s'po shaj asnjë o shok. Filluan gjithë të më shajnë. E kupton? Edhe i thash o gjithë po më shajnë. Ai më tha mu, ti the mos u merr me komentet. Po më shajnë gjithë çati, o vëlla, gjithë çati jot po më shan mu. Për arsye. O Nebi, kur se bëre ti, kur se bëre ti dënimin vlla, po të doja unë i më janë 300 veta e të sillet e çati jote të shanin ty, e kupton? Po. Po, jo, nuk e jo, bëra, s'më nuk e shaj më kërkush. E, unë nuk e Po, po. bëra vlla. E kupton? As të ai nuk dërguam, nuk dërguam njeri të ashaj. Thjesht i tham bëj dënimin vlla, bëj dënimin si burrat. Kaq. Okej. Unë nuk kom çka Piko. foli, unë nuk kom çka foli ma shumë, unë veç dojsha ta di, do me thonë, a jini ju dakord që unë t'i tham Amedinit t'i heke komplet vetllat edhe ju ta bëni dënimin, Ore, jo, apo jo, ti Abedinit, ti Abedinit do t'i thuash të vi të kërkoj falje radhë parë, që shau se do ta zëm në një cep e do ta sakatojmë, do t'ja Ne do t'ja kërkoj rruaj falje unë për vetë. çdo me mua ka mbaruar punë. Personalisht nga që më shau. Ja do falje do kërkoj dhe prapë prapë mua ka mbaruar punë me mua. Edhe edhe muhabeti nuk është aty, muhabeti është se ne jemi shqiptarë, e kupton? Edhe kur bëjnë këto gjëra, nuk janë gjëra të bukura. Po. Ka Jo, njerëz unë aty për jashtë, ka njerëz aty për jashtë që janë shakaxhinj, ka dhe njerëz të tjerë, e ke parasysh vetë ti. E kupton, kur shan Abedini TikTok, ai tri nuk të pyet në TikTok se shave në TikTok, vjen atje e ta qinën në mund pith. Shiko, E kupton? Amedini, Ahmedini nuk besoj që të kërkojë falje edhe Po le, ore, po falje as ti të vlla, po le. Mos kërkoj falje, të veshi fustanin e të rrisi të rrisi kurvat. Okej. Unë unë kam shumë respekt ndaj jush, domethënë, folë më shumë, unë veç Ne di, nuk kemi asgjë me ty, jo thashë pak më parë, para se të vije ti, thash me Nebiun, s'kam asnjë gjë, vlla Nebiu është në rregull, thash. I kam 5000 pikë borxh, mbaroj me bet. Kësaj pune. Ai bërë dënime të tua si burrat, the nuk e bëj dot atë vlla, bëj do bëj dënime të tjera. Unë e di prandaj thash. A bën, a bën ta, a bën ta pranoj Mamedinin? Jo, jo, s'futem më me Medinin, jo doni të futeni, futeni bëni çfarë doni. Unë me Medinin kam punë tjetër. Veç, veç pak, babale. Nuk, a është e arsyeshme? A është e arsyeshme, domethënë, konfliktin? Bën sabër, sabri është më i miri është. Pa marrë parasysh, bëne sabrin se kalon. S'ka lidhje, për 100 k është turp të zihena. Se fundi jo, jo, nuk është puna aty, është puna tek gjesti. E është problemi që është hera e dytë një dhe kanë fal shumë veta, unë kupton fal njëri fal tjetrin, e kupton po marrin për miq do. Po them shkurt o Abedin, e di kush problemi. Problemi është që nuk ne ku atje ku jemi nuk jemi kot vëlla, ne jemi pis sëme. Kupton, nuk ka dalë ne akoma ai trimi aty që të na bëj pisin e sëmës, e kupton. Prit njëra shoku, Tani të kur bëjmë shaka, bëjmë shaka. Shumë pastër folët, shumë pastër fola, kjo është e jemja ishte veç edhe një herë, domethënë, erdha të vë them për këtë fjalë, ju e keni ndajt mendjen, si e keni ndajt, Isha pjesë e live-it të përbashkët, ishim pjesë e live-it përbashkët, e gjeta si të arsyeshme që të vaj një herë të fole, a kupton? Jo, ore, shumë mirë bëre ti. Ore, shumë mirë bëre ti, vëlla. Ju e dini. Ore, ti je i nderuar, je i nderuar i respektuar, vëlla. Atëherë unë do vë përshëndes, mos më marr më shumë kohë, atëherë respekt. Respekt unë e di. Normale po s'bes do unë, po them. Okej, o klop. Vazhdoni, vazhdoni. Rob, të bëj intriga që janë më në kujtesë s'kuptojmë ne, vëlla. Unë po rria urtës doja me çu muhabetin aty, vëlla. Tu na bë, tu bë si njësh, jo po se pret kjo, po se bën ajo, po s'ka makinë, po s'kam kështu, po s'kam. Po ato do vëlla vere, o vëlla tash, pse si kupton. Edhe kërkon dhe pikë në fund, do dhe pikë ti, o bërë ti, do dhe pikë ti. Okej.